Nga ambientet e para burgimit, Javier Dobi, njeriu i cili së bashku me të ëmën e tij akuzohet se ka ngrabitur me qindra mijëra euro, i ka shkruar letër të atit të tij dhe të dashurës. Në letrën e siguruar nga mediat, Dobi shkruan të atit se është shumë mirë, por i kërkojnë që ta nxjerrë sa më parë që aty, pasi shprehet se i vjen të vrasë veten. Mateja i shton në letër se këtë gjë nuk do ja fal kur të ëmës. Babi im i dashur, jam shumë mirë, mos u bëj merak. Duhet të jesh sa më i qetë. E mora letrën që kishe shkruar dhe më mbushën syt me lotë, mu shkatërua zemra. Të lutem me zemër që të bësh gjithçka që të më nxjerrësh. Të lutem. Jam bërë si mos më keq, nuk dua veten time. Më vjen të vras veten. Po të lutem të bësh çdo gjë, nuk ri dot më. Dhe mamit nuk do ja fal kur këtë gjë. Mos u bëj merak. Ju dua shumë. Do dal vetëm për ju.